Mir se vjen. Mir se vjen. Falem mirë mëngjese. Mirë mëngjese. Mirë se erdhe, faleminderit që jemi nesat. Faleminderit që më keni ftu. Se fillove ditën fillimisht. Mirë, u qova e bona një tosh edhe erdha direkt këto. Direkt. Pa herët. Mirë, rëndësi ka që je këtu për na treguar pak për të mira, le themi, të këtij muaji të shenjtë, por po ashtu ndoshta edhe këshilla se si mos ja rëndojmë. Gjatë iftarit, sepse ne normalisht e kemi syrin e unt gjatë gjithë ditës, edhe kur vjen iftari, pastaj çargjem për para hajm. Po, atëherë po filloj me të mirat e agjërimit, pra është një praktikë e cila është bërë për një kohë shumë gjatë, edhe muj me thonë që kohët e fundin, në fakt është edhe një farë praktike që po e shoh që njerëzit po e bojnë, edhe jo vetëm gjatë Ramazani, dhe me thonë edhe gjatë muajve tjerë, mirë po jo kështu në njërë kaq rigoroze, pra muajve tjerë kjo mënyra e agjerimit bëhet duke konsumu ujë edhe pije tjera pa kalori, po gjithsesi kjo metodë njihet edhe si agjerim i ndërprerë kur bëhet mujt e tjerë. Mirë po sa i përket agjerimit gjatë Ramazanit, i ka ato të mirat e veta për shkak se gjatë kohës kur ne nuk kemi duke konsumu ushqim, me një farë mënyre që lizat ripërtrihen përmes një procesi i cili quhet procesi autofagjisë, që do të thonë që qelizat vetë e hajnë veten e vet me një farë mënyre, edhe në këtë rast eliminohen ato qelizat cilat janë të dëmshme për shëndetin tonë, edhe gjithashtu viruset, bakteriet e ndryshme, pra bëhet me një farë mënyre një pastrim prej gjitha agjendve që mundet me qenë dëmshëm për shëndetin. Edhe kjo ka ndikim shumë të mirë, jo vetëm në atë kohën afat shkurt, po edhe për shëndetin tonë afat gjatë. Në fakt, unë vazhdimisht e përmendi që një person ka fitu çmimin Nobel që e ka gjetë këtë saj përket agjerimit. Do me thonë, nëse ne nuk konsumojmë për të faktëm 12 orë ushqim, ndodhë procesi autofagjisë, edhe në këtë rast parandalohen smundjet e ndryshme kronike, përfshirë diabetes, apo smundja e sheqerit, smundjet e zemrës, edhe një të nko edhe kancere. Pra ndaj, gjithsesi është shume me një farënyre e ndihmojmë edhe në parandalimin e nevojshme për trupin, jo vetëm gjatë muajt shenjtë Ramazanit, për ndë njëherë pa ka nevoj edhe gjatë vitet në përgjithsi, apo jo? Po. Pra, si që mund të shohim përveç normalisht asaj rëndësisë fetare që ka ky muaj, po ashtu ka rëndësi edhe në gjithë organizmin, apo jo në të gjithë? Se ka ndikim të pozitiv në organizëm, përveç normalisht fakti që është obligim në bazë të fesë muslimane. Ndërkohë, si që thash pak më parë, ka njerëz që edhe gjatë këtij muaji kujdesen, le themi, që të ushqehen mirë, që të mbajnë trupin e tyre në formë dhe mos e teprojnë për shembull me kaloritë ose kanë ndonjë dietë të caktuar. Çfarë duhet bërë gjatë iftarit që mos ta teprojnë? Atëherë, ajo është e domosdoshme. Të kujdesemi gjatë Ramazanit është edhe gjatë iftarit edhe gjatë syfyrit është e domosdoshme, duke marrë parasysh që shumica e njerëzve tashmë kanë fillu me u kujdes edhe gjatë muajve tjerë. Pavarësisht se nuk kemi konsumu ushqim, po thuajse gjatë të tërë ditës, kohët kur konsumojmë ushqim mundën me qenë shumë përcaktuese për shëndetin tonë apo për gjendjen tonë gjatë muajit Ramazanit. Mos flas po them për shëndet, ndoshta nuk mundet me ndryshu diçka brenda një muaji, po gjithsesi kjo ndjenja jo shumë e rahatshme e fryrjes pas iftarit është shumë e zakonshme të shumica e njerëzve. Edhe në këtë rast, unë gjithmonë e them që duke qenë se agjerimi, vetë agjerimi tregon qëllimin kryesor ka vetë disiplinën, kjo disiplinë nuk duhet me u prish në momentin kur ne fillojmë me konsumu ushqim. Kështu që çka duhet me pas parasysh, gjithmonë iftari hapet me një ose dy hurma ose tri hurma sa do edhe një gotë ujë, që nuk është rastësishme kjo, është mirë që ndodhë, për shkak se hurmat e përmbajnë një sasi të sheqerit natyral, po gjithashtu kanë edhe fibra, të se ndihmojnë tretjen, po ndihmojnë që edhe sheqeri mos me urrit shumë shpejt pasi që i konsumojmë hurmet. Një të nko i kanë disa minerale, si kaliumi, manganezi, të cilat janë shumë të rëndësishme për shkak se me një farë mënyre ndihmojnë që me u rikthy ato elektrolitet të cilat ne edhe kemi mujt me i hub gjatë
agjerimit, duke marrë parasysh që nuk konsumohet as ujë, as ushqim, pra abstenohet komplet. Njëjtën ku uji ndihmon në hidratim, do me thonë, kisha me preferu që gjithmonë agjerimin me hop, me ujë, ose me pije tjera pa kalori, qoftë qaj apo kafe, në vend se me fillu me hop me një pije si pijet e gazume, apo lëngjet e frutave, ose pijet me shëqer, tjera me shëqer shtuar. Mandej, gjithmonë fillohet me një supë, pra supa gjithashtu nuk është e rastësishme, ndihmon që në një farë mënyrë edhe e përgatit sistemin tonë për tretje, edhe në njëjtën kohë e ka një sasit ujet, që është shumë e rëndësi duke marrë parasysh që nuk është konsumu ujë, po gjithashtu supa zakonisht përmban edhe pak krep, përmban edhe minerale tjera, cilat pra ndihmojnë në rikthimin e elektrolyteve. Edhe pastaj është ajo pjata kryesore, pra në pjatën kryesore unë gjithmonë e them që është një regull e përgjithshme e cila duhet të ndiqet edhe në muajt e tjerë, se si duhet të mbushet një pjatë, edhe kjo vlen edhe gjatë muajit Ramazanit, pra përgjithsisht gjysma e pjatës është mirë të mbushet me perime, qoftë perimet freskëta apo perimet zjera, cilat na japin fibrat, na japin vitaminat, mineralet, që janë shumë të rëndësishme. Një katërta e pjatës të mbushet me një burim të proteinës, që në shumicën e rasteve është mishi, qoftë mishi i kuq, i pulës, i peshkut, po në rastet kur nuk dojmë të konsumojmë mish që unë e kisha inkuraju mos me u konsumu mishi çdo ditë, kishte me qenë fasulet, apo bizelet, ose veza, produktet e qumshtit, edhe një katërta e pjatës tjetë e mbushun me diçka prej burimeve dritnave, pra orizi, buka e zezë, pitalikat në këtë ratë. Pitalikat nuk mund t'i shmangi, ma për jo. Po, mirë po, kisha me preferu që shumicën e herave të jetë zgjedhje integrale. Pra, pitalikat nuk janë zgjedhje integrale për shkak se bojnë prej mille të bardë. Kjo nuk do të që nuk duhet me u konsumu, mirë po, gjithsesi me pas parasysh me e kriju atë balancin përgjatë javës ndoshta. Se kur jemi te pitalkat është shumë e vështirë me i hedhë kështu prej iftarit, se kemi pasë gjatë tyrë ditve, kemi pasë radhë të gjata para furave gjatë iftarit. Apo, është si do mos të më përshtinë. Definitivisht, është në fakt, une nuk jam ashtu i thare që thome i hedhë komplet, kisha me thonë, ndoshta veç me reduktu sasin, ndoshta një pitalk për person është pak sasi e madhe, po tash edhe mbarësisht prej çfarë nevoja, çfarë qëllime ka ai person, mirë po gjysëm ose një katërta kishte me qenë ndoshta e mjaftueshme për shumicën e njerëzve, duke marrë parasysh se po i konsumojmë edhe ushqime tjera. Ose në rastet kur dikush nuk don me konsumu pitaj, mundet me qenë buka e zezë, që është një opcion pak më i shëndetshëm. Do me thonë, kjo kishte me qenë e mjaftueshme për shumicën e njerëzve, pa mbarësisht që shumica mendojnë që duhet me konsumu më shumë se sa kaq. Për shkak se duhet të kemi parasysh se i kemi edhe një tetë orë tjera kur mujmë me konsumu ushqim, nuk është e shujta e vetme të cilën do ta konsumojmë, edhe kjo është e mirë jo vetëm për ato efektet afatgjata që mundet me i pas, si për shembull shtimin peshë që ndodhet te shumë persona gjatë muajit Ramazanit, mirë po edhe për atë efektin e fryerjes, ndjenjes jo shumë të mirë të mostretjes, që nuk është shumë e rahatshme dhe shumë shpesh e marë si feedback prej njerëzve të cilat agjerojnë, që basi iftarit pëndina shumë rëndë, dhe arsyeja është se kemi konsumu pak ma shumë ushqim. Si du mi kontrolu pastaj edhe ato tetore që i kemi, cilat zakonisht vjen qaj, mbëlsirat, ushqimet më të njelmë ta. Se përmendni një ushqime në këtë mëngjes. Po tash, jemi të ujë. Jo, se bëshaka. Jo, e kuptushme. Qaj është një tradit e zakonishme të një shqiptarë, të paktën në gjatë Ramazanit, në basi iftarit zakonishtë, dhe kisha me thonë, kur pije qaj, me preferu shtimin sa më pak shqeqerit në qaj, apo fare, edhe me shoqeru me snacks që jënë pak ma qëndeqme, do me thonë, ndoshta dikush kishte me shku me diqka si qipsa, ose ushqime që kanë pak ma shumë kalori, mirë po unë kisha preferu me shku me badema, ara, para të ndryshme, gjithmonë të ke marë parasysh masën, pra mos me te pru me masë, edhe këto e në ushqime qëndeqme, po se gjithësësi masa e te për te pruhët, mirë po shumë e sakt kjo qaj i mbas iftarit, për shkak se me një farë mënyrë ndihmon edhe në rehidrim. Pra me një farë mënyrë po e marrim ujin, po në formën e qajit.
ose për shembull një snack shumë i shëndetshëm që nëse personat nuk i preferojmë këto arroret, cilat definitivisht i kisha inkurajuar që më i shtu për shkak se kanë një ndyrë të shëndetshme, janë edhe kokoshkat, cilat nuk përmbajnë sasi të lartë kalorive, përmbajnë gjithashtu fibra për shkak se bëhen prej misret, edhe me një farë mënyre mundemi me konsumu me një sasi. Mandej po vjen ambëlsira, okay, nuk e kisha preferuar me qenë ambëlsira çdo ditë. Do një herë mundet me qenë edhe diçka pak ma shëndeshme si një kos me fruta ose një frut ose një smoothie, cilat na japin pak ma shumë proteina, ma pak sasi të sheqerit edhe një të nkoj koha dhe ato fibrat, edhe ma ndej vjen syfyri, që plët njerëz dhe nashkallojnë edhe është me thonë ekuivalente si janë nashkallimi mëngjesit. Syfyri është ajo shujta e cila me një farë mënyre e përcaktojnë se so kemi me qenë ngopun gjatë pjesës, ose të rritun gjatë pjesës tjetër të ditës kur jemi duke agjeru, so kemi me qenë etun, so kemi me pas pështirësin koncentrim, edhe unë gjithsesi kisha preferu që personat me konsumu syfyrin, mirë po, varet edhe që ka konsumojnë për syfyr. Pra shumë e zakonshme që kom dëgju që shumë njerëz për shembull konsumojnë sujuk për syfyr, që nuk e kisha quajtur si një zgjedhje, një jo shumë shëndetshme, por dy jo shumë e përshtatshme për shkak se sujuku ka sasi lart kripës, edhe mandej ditën tjetër mundet me pas probleme me etje. Kisha preferu gjithmonë me zgjedh me pas zgjedhje me sa më pak krep, domethënë djathnat me ma pak krep, në vend djathit gjiza, në vend të këtyre përshutave, kaqka valit që kanë sasi ose përbërjet madhe të krypës, me gjetë një opcion si veza, po gjithmonë duke pas parasysh atë kombinimin që syfyri duhet me qenë i mjaftueshëm në proteina, përshkak se ato që na mbajnë të ngopun ma gjatë, edhe në ushtimet pasuna me proteina, hyn veza, hyn produktet e qumshtet, hyn gjalpi arroreve për shembull, me pas diçka që ka sasi të lartë të fibrave, do me thonë dritnat, këtu definitivisht kisha dashur me qenë integrale, tërshëra mundet me qenë një opcion, buka e zezë, edhe diçka që ka yndyrna, pra yndyrnat, por jo të yndyrshme shumë, po një sasi të vogël të yndyrnave. Yndyrnat të shëndetshme, po yndyrnat shëndetshme, edhe jo me qenë ashtu shumë me sasi të lartë të yndyrës, po mendoj të fërgume ose diçka që ashtu, për shkak se mandej ato e stimulojnë etjen. Pak vajt ullirit, avokado, ulli, arore, prap gjalpi aroreve. Salata ndryshme, akurit, edhe salata, gjatë po, syfyrit? Definitivisht po, edhe mundet me ndihmu për shkak se me një farë mënyre nuk është të kemi kur me i konsumu ato salata përveç iftarit, edhe e dyta prap po thamë e japin atësasin e fibrave cilat në ndihmojnë për shkak se edhe e kontroloj nivelin e energjisë gjatë ditës, edhe njëtën ko në mbajnë ma në gopun, kurse i ndyrnat, e bojnë zbrazjen ma të ngadajshme të stomakut, kështu që me një farë mënyre prapë në bojnë gupën ma gjatë. Edhe gjithësësi hidratimi është i domosdoshëm që syfyrit. Pra, të pijet mjaftu shumë ujë, edhe në rastin e salatave që e përmende, pikrisht janë ato që kanë përbërjet lartë të ujit, pra janë ushqime që kanë ujë, edhe për shambull trangulli është një prej tyre, salata e gjallë për spanoa që i domatja, edhe është mirë që të përshihën që me marrë dhe atësasin e ujet. Pa shumë kryp, se pastaj do duhet që... Jo, pa shumë kryp. Definitivisht gjatë gjithë ditës së nesmer. Ndërkon, ne jemi mësuar në një kohë normale, pa muajin e Ramazanit, që mos time natën. Dhe me thëmë, bas 12-te, deri në 9 ora është kjo regulli që mos të konsumohet gjë, të rënda sidomos. Por ne qohemi në ora 3 natës edhe konsumojmë dhe njërë qartë në dalë për para. Po, shiko, kjo është një regull që nuk e di pse ka ndodhë kjo puna mës me hunger mas një kohë e caktume. Do me thonë, nuk është se ka një bazë që na nuk duhet me konsumu ushqim në basë orës 8 ose në basë orës 9, përveç faktit që është mirë që të pushohet 12 orë. Pra nëse na e konsumojmë shujtën e parë në orën 9 të mëngjesit, atëherë shujta e fundit kishte qenë mirë me qenë në orën 9 të mbrëmjes. Mirë po, fakti që konsumojmë gjatë natës nuk e bën këtë punën e qoftë humbje peshës, qoftë për kujdes një ushqim ma të pashëndetshme. Do me thonë, me një farë mënyre ka të bëj vetëm me sasinë e ushqimit, kalorive edhe vlerave ushqyse që i marim në çfarëdo kohë që konsumojmë. Pra, ka persona të cilët konsumojnë doar kënë vonë edhe janë shumë në shëndet mirë, po përderisa ushqehen mirë, sigurisht, ose ka persona cilët puna ja u detyran, do me thonë, roje gjatë natës që përgjithsi persona që punojnë gjatë natës,
puna i detyron që me konsumu në atë mënyrë. Mm-hmm. Edhe kjo nuk do të thot, pra po them, duhet me pas kujdes ekstra, për shkak se dje që zgjidhje gjatë natës jem pak ma të vështira me u realizu, pra gjatë ditës ndështë ta kemi edhe kohë me përgadit, ose me porosit diçka ma shëndeshme, gjatë natës është pak ma e vështira, ja. A ka diçka që nuk bën me konsumu, nuk preferohet? E përmendë më herë që gjatë iftarit nuk e preferon që çdo natë me pas mish. Pse nuk e preferon mishin si pjesë të pjatës? Mishi, unë përgjithsisht kam dëshirë që edhe në fakt preferohet që me qenë të balancum sa i përket çdo ushqimi. Do me thonë mos me u fokusu vetëm një ushqim caktum. Arsyeja pse nuk preferohet me konsumu mish çdo natë, edhe kjo nuk vlen vetëm gjatë Ramazanit, vlen edhe mm-hmm. për gjatë tërë. Në përgjithsi, do me thonë gjatë tërë kohës. Është për shkak se ka lidhshmëri të konsumimit të mishit, sidomos të mishit kuq me paraqitjen e smundjeve të zemrës, si për shembull ngushtimi i enëve gjaku që mundet me çu deri te infarkti për shkak të sasisë së yndyrës që përmban mishi. Njëjtën kohë ka lidhshmëri të konsumimit të mishit kuq me paraqitjen e kancerit të zorrës trash, prandaj nuk preferohet që çdo ditë. Gjithashtu, rekomandimet, kur po i shohim sa i përket ushqimit shëndetshëm, çdo ditë më shumë po shkojnë ka ushqimi pak ma vegetarian, pak ma i bazum në perime. Pikrësht për shkak të faktit që nëse ne e zavendësoj mishin e kuq, për shembull, me një pjatë fasule, përveç që marim proteina bimore, marim edhe një sasit konsiderushme të fibrave, edhe të antioksidantve tjerë, cilat kryesisht gjendën vetëm në ushqime me bazë bimore. Kështu që për atë arsye nuk kisha preferu çdo ditë me qenë mishi, sidomos jo mishi i kuq. Pra mishi i kuq kisha me thonë një maksimumi deri në dy herë në javë, peshku gjithsesi me qenë pjesë pjatës tonë edhe gjatë Ramazanit, mishi i pulës mund të me qenë një alternativë, mirë po prapo e them, diku të pak të në dy ditë le të jenë edhe vegetariane. Dhe me thënë perimet të zënë më tepër në vend në atë pjata. Nërkoj, përmendem dhe pak më parë, për ta shtjelojmë akoma më tepër. Ka njerëz që në bazë të trupit të tyre kuptohet e të organizmit, ka njerëz që gjatë Ramazanit trashen shumë më tepër, edhe nëse nuk konsumojnë shumë, për shembull, edhe ka njerëz që le të themi dobësohen edhe pse po mbajnë një agjerim shumë të lehtë. Çfarë ndodh me trupin tonë në këtë rast? Normalisht, fakti që jemi duke agjeru edhe kohën e konsumimit të ushqimit e kemi shumë më të vogël sesa kohën kur nuk kemi duke konsumu ushqim. Atëherë, kjo kishte me qenë një formulë shumë e mirë për me humbë peshë. Dhe në fakt, agjerimi edhe agjerimi i ndërprerë ndikon në humbjen e peshës. Kur janë punat e personat që shtojnë peshë gjatë agjerimit, sigurisht është për shkak se janë duke marrë më shumë kalori se sa që po shfrytëzojnë. Do të thonë, sigurisht që edhe aktiviteti fizik mundet me qenë më i ulët gjatë kohës të Ramazanit, për shkak se gjatë ditës nuk mundemi me po aktivitet fizik, kurse natën shumë pak njerëz janë të motivuar me shku mbas iftarit. Edhe në këtë rast, ndoshta janë duke marrë më shumë kalori, mundet me qenë pavedije, pra mundet me qenë jo duke marrë sasi të lartë të ushqimit, po ushqimet cilat në përbërje kanë më shumë kalori, ose mundet me qenë, pra po e them, me vedije që konsumojnë sasi të lartë të ushqimit, edhe me një farë mënyre ajo ndikon në shtim të peshës. Po jo, për shkak njerëz shpesh ndëgjoj që njerëzit mendojnë që nëse konsumojnë ushqimin natën, është ajo që po ndikon. Jo, nuk ka të bëj me sa me ndikon edhe gjumi, sepse në fakt ka shumë persona të cilët e praktikojnë që mënajt zgjut deri në sufer, pastaj me flajt një pjesë të madhe ditës edhe ndoshta me pas një farforë më të lehtë edhe agjerimin që një met më pak kohë. Në këtë rast po, gjithsesi gjumi ndikon në këtë procesin e humbjes peshës apo shtimit të peshë, në mënyrë indirekte, jo në mënyrë direkte. Pra, me një farë mënyre, nëse ne nuk e kemi të regullu mirë ciklin e gjumit, që regullohen ato hormonit që e regullojnë urinë dhe ngopjen. Kështu që në këtë rast, nëse një person nuk është duke fjetë mjaftushëm, atëherë, në momentin që konsumojnë ushqim shumë afshtire, ka me undalë dhe në atë pikën ku kishte me qenë mjaftushëm i ngopun. Mirë po edhe kjo që po e përmente që rrinë deri natën edhe mandej zgjohen shumë vonë, po mundet me qenë një prej arsyeve për shkak se po i bjen që ata persona bojnë aktivitet shumë të fizik, do me thonë nëse një kohë shumë e gjatë i mbanë ata në shtratë ose kryesisht të ullon.
Ndërko, e kunder të eksaj që tha pranvera, është edhe kjo që ka njerëz që për shumë han 12 natës edhe pastaj afusin gjumi, pra nuk qëndrojnë dhe rinë si firë. Nuk e konsumojnë farë. Andikon kjo, se është e njëta? Andikon, mirë po, unë kisha preferu që si firë me u konsumu sa ma ofër kohës mbylljes ose fillimit asoj kohës agjerimit, për shkak se prap se prap i bjen me qenë shumë gjatë pa konsumu ushqim edhe me një farë mënyre kur i bjen, ndoshta nuk ka dallim shumë ma 2 orë, po i bjen me qenë 2 orë ma të unë se sa nëse kishim konsumu. Po, ma mirë është në 12 me konsumu diçka, se sa mos me konsumu asgjë prej iftarit deri në basë as të në ambelsinave, se për shkak se është një praktikë që shumë njerëz edhe e bujnë. Syfyrin e anashkalojnë komplet. Që që njërës hani po gjitha me mas, pra duke mos e të pruar. Nërko, sa e përkit punës të ndë, bese vinë njërës që konsultohen edhe që marin ato këshilat ose le themi atë planin programor, edhe gjatë këti muaj, apo jo? Gjithsesi, edhe në fakt, kom qenë shumë interesant, mu ka do këtë vetë kom pasë shumë interesim, kom pasë që shumë njërës po agjerojnë këtë vetë, dhe muj me thonë që shumica e njërës që kanë ardhë prej të ejtës, po i bjen se është 2-3 ditë para fillimit të Ramazanit, kanë kërku një plan të ushqimit për Ramazan, edhe ato faktikisht e kombu, gjithmonë duke i ndje këto regula. Po, ajo është e personalizume për se cilin person, duke marë parasysh qëllimet e tyre, për shkak se jo gjithë kanë qëllim të humbin pish, po kanë dhe qëllime tjera ndryshme. Ati tërë, edhe me mbajt atë formën që nështë... Edhe me mbajt formën, nëse tjesht me ushqy shëndeshëm gjatë Ramazanit, mi pas disa ideja. Jo, ka rëndësi. Mirë, ne i morëm këshillat, që... Shpresoj që i kanë marë edhe gjithë ata që janë duke agjeru, por dhe ata që nuk janë duke agjeru, pëse jo janë këshillat të përgjeshme kështu, që na hynë në punë edhe gjatë gjithë vitit, temi ashtu. Valja, për falenderojmë shumë që ishe me ne këtu. Faleminderit edhe juve që më keni ftuar. Kënaqësi e madhe. Të vazhdojmë të ndjekim tash rubrikën e shohës Merakli, e cila sot na sjell një Merakli të monedhave.